Të nderuar delegat të Këshillit të Përgjithshëm të Lëvizjes me Vendosje, e nderuara kryesuese e Këshillit zonja Vriena Gopsi dhe sekretar organizativ zotri Alin Roma, të dashur aktivistë e anëtarë, i nderuari kryetari i Kuvendit të Republikës dhe nën kryetari i parë i Lëvizjes me Vendosje zotri Glauko Njuca, e nderuara nën kryetare dytë e Lëvizjes me Vendosje zonja Mrika Limoni Myrtaj, e nderuara zëvendës preministre dhe kryetare e partisë bosnjake NDS, zonja Mirja Recepi, e nderuari bashkëkryetari partisë Guzo dhe minister i bujqësisë, kulturisë dhe zhvillimit rural Fatun Peci, e nderuara kryetare e grupit ton parlamentar dhe e partisë alternativa zonja Mimoza Kusari Lila, e nderuara kryetare e komunës Preshevë zonja Ardita Sinoni, i nderuari deputet në kuvendin e Republikës në Maqedonisë së Veriut Bekim Qoku, të nderuara media dhe ju të pranishëm, mirë se e gjejmë njëri tjetrin në këtë mbledhje të radhës të organit më të lartë të Lëvizjes me Vendosje. Pas 3 vjetë e gjysë qeverisje, jemi krenar me të arriturat dhe sukseset e shumë. Kosova sot është shumë më mirë se sa që e gjetëm në pranverën e vitit 2021. Dhe njëkohësisht është në rrugë të mbarë për zhvillim të qëtanshëm e për përparim të vazhdueshëm. Jemi zotuar për punësim dhe drejtësi. Këtë bëm dhe po bëjmë për çdo ditë me krejt çfarë dim e mundim. Se cili e se cila të gjithë së bashku. Kjo vjesht andaj e gjenë Kosovën me 425.000 punësuar, ndërkaq kur filluam të qeverisim, Kosova kishte 350.000 punësuar. Këta 75.000 punësuar më shumë për 3 vjetë e gjysë nuk do të mbërriheshin pa u rritur ekonomia dhe pa shpërndarje që kemi bërë. Në fushat të ndryshme, por gjithnjë me qëllimin e njëjtë. Ti përkrahim njerëzit për jetesë sa më të mirë për të drejtat e tyre për mirëqenjen e tyre. Në njërë nënë, ekonomia e vendit tonë, përgatësisht bruto produkti vendor, është rritur për 33% me qeverisin të. Ndërkaq buxheti i shtetit për 35%. Të hyrat tatimore si vjet janë gati 20% më të larta se sa në vitin 2021, pra kur krahasohemi me vetën tonë, jo me ata që ishin para nesh. Eksportet janë dyfishuar, kurse investimet e huaja më shumë se dyfishuar. Në anën tjetër, kemi shpërndarë rreth 1.3 miliard euro të qytetarët dhe bizneset përmes masave të shumta pa krijuar borxhet e reja. Me çrast Banka Botërore ka konstatuar që Kosova kishte pakën mbështetëse më të madhe në Ballkan për përbalje me inflacionin dhe krizën energetike si përqindje e bruto produktit vendor. Po ashtu e kemi rritur 2 herë pagën minimale. Para 2 vjetësh në 264 euro nga 170 apo 130 sa ishte, dhe tërë së fundmi në 350 euro. Kjo rritje ekonomike dhe kjo zhvillim social i Kosovës nuk është bërë në kurriz të demokracisë, të sundimit të ligjit apo të drejtave të njerëzit. Përkundrazi, Freedom House, World Justice Project, Transparency International, Vietnam Institute e të tjerë kanë raportuar për Kosovën si kampion ballkanik për ngritje në të drejta politike, liri civile, rend e ligj, luftim korrupsioni e zgjedhjet. Pra, rrit
rritjen ekonomike dhe zhvillimin social nuk e kemi bërë në kurrës të progresit demokratik. Përkundrazi, e mëtej, ky progres demokratik nuk është realizuar sepse Serbia na la të qetë. Pasi që ne ju në nështruam asaj, duke ja marrë listën sërbe në koalicion, duke ja dhënë Zahërnicën, apo duke ja përkituar verin e Kosovës në petku në shtëmbimit teritorial, si shpa të më bërë para rendës e tonë në ekzekutiv. Për kundrazë, kërsnimet më të mëdha të sigurisë, tentimet më të rënda për destabilizim, i kishim pikrisht ne, mukjo rritje ekonomike dhe përparim demokratik. Barrikadat, dërheqet kolektive dhe sulmet e dhunshme në veri përshkaktuar vakum ose kaos e zgjerim të konfliktit që të gjithar të shtuar. Andaj, pas tri viteve gjysë, themi me krenari se patëm edhe rritje ekonomike, edhe progres demokratik, edhe siguri për gjithë. Progresi ynë dhe qëndrueshmëria e këtij progresi janë të pashembullt në Kosovën e pasluftës. Më lejoni t'ju falenderoj juve delegat, aktivistë anëtar, ministra e deputet, zëvendës ministra e këshilltar për punën e angazhimit që bëni për kundër vështirësive e pengesave, për rolin që mbani e kontributin që jepni për kundër shpifjeve e gënjeshtra. Nuk e keni të lehtë, por pa mundimet që keni hequr e poheshni, të gjithë dim se nuk do të kaliteshit për betejat që i fituam dhe për ato që në presim. Në veçanti, dua të shpreh mirënjohjen time sot për këto vite bashkëpunimi me Presidentin e Republikës, Vjosa Osmani Sadriu, Kryetarin e Kuvendit të Republikës, Glauko Njufsa, me partin Guzodër Alternativën për Donika Gërvollën dhe Mimoza Kosorin, duke thënë që ne mbështetemi të njëri tjetri, sepse populli mbështetet në ne e ne të ka. Në Guzodër, me Guzo dhe Alternativën do t'jemi bashkë në koalicion, ashtu që shkemi qenë bashkë në Fushat, bashkë në Fitore, bashkë në Qeverisje, së bashku sërish në një listë për zgjedhjet e ardhshme. E para qytetarëve jemi, sepse mbetemi ballhapur e të gëzuar se askush tjetër para nesh, e nuk po mund të them pas nefë, sepse do të fitojmë sërish në shkurtë. Të nderuar drejtues të qendrave të lëvizjes dhe vendosje, ky është një moment i rëndësishëm për përgatitjet tona organizative. Në këtë kohë, kur duhet të përdorim momentumin tonë të bashkuar, për punë dhe drejtësi, mobilizimi strukturave, aktivistëve, anëtarëve, mbështetësve tonë, është detyrë parësore e jona organizative, andaj edhe e kemi organizuar këtë këshill të përgjithshëm të zgjeruar konventin tonë, të cilën, siç e dini tashmë, e kemi organizuar të zgjeruar me panelet e tematikave kyçe të aktivizmit dhe të qeverisë sonë. Në këtë konvent synojmë të bashkërendohemi në diskutimet theluara për të gjetur zgjidhje konkrete, edhe për ato problemet e se ende nuk i kemi zgjidhur e i kemi identifikuar gjithë qeverisë e sonë, në mënyrë që ato zgjidhje ideore të i përkthejmë në strategji të qartë të programit tonë të ardhshëm të lëvizjes. Duhet të pajtohemi që puna jonë e aktivizmit politik duhet të shtrihet në pika tona anënbon vendit, në lagje e fshatra, në organizimet e komuniteteve, të çfarë do llojsh në qofshin ato. Lëvizja jonë duhet të jetë aty. Si që kemi thënë dhe
jemi pajtuar nga hera, aty ku njerëzit janë tumb, apo ka tumb njerëzish, aktivisti I vendosës shkon dhe e bën të bën të lëvizis. Duhet të jemi të vetëdijshëm që ne duhet të luftojmë për çdo vot besimit të qytetarit dhe të bindim ata që ne jemi të përkushtuar për të vazhduar rrugën tonë të ndryshimit që kemi nisur, të mirëqeverisjes dhe transformimit rrënjësor të mirëqenjes së qytetarit. Një mend, shumica dërmuese e popullsisë vazhdon të na mbështesë, sërpo ku sam pranë verë në vitit 2021, e mbase edhe më shumë se aq, por për zgjedhjet e ardhshme që të gjithë fillojmë nga vija që shënon numrin 0. Që të gjithë duhet të punojmë që të mbledhim ato vota që I afrohen gjysmë milioni vota. Andaj, letë mos logarizim që në zgjedhjet e ardhshme I kemi ato 438.000 vota të 14 shkurtit 2021 dhe tash do të orvatemi të punojmë vetëm për të arritur atë shifër. Të gjitha subjektet politike fillojnë nga niveli 0. Neve duhet të mbrojmë atë që kemi arritur dhe të te kalojmë sepse na nevojitet shumica e qëndrueshme për vazhdimin e reformave të thella. Ne duhet jemi poshtu të vëmendshëm që këtë mbështetje masive që po ekzon aktualisht qeveria e Kosovës nga qytetarët, e do të pashmangshëm edhe lëvizjeve vendosjes së drejtuesve të saj, do të tentojnë, siç edhe janë duke tentuar, që ta zbehin e minimizojnë përmes formave nga më të ndryshme, e më së shumti e më së shpeshti përmes fushatave të shpifjeve, të pavërtetave dhe të nxitjeve dashamirëse. Pavarësisht këtyre përpjekjeve për të shtrëndruar të vërtetat e për ta zbehur punën e qeverisë, të cilët janë të shumta në numër e të gjëra për vendikimin e popullit, qytetarët me gjithë këto po e lexojnë drejt situatën. Sepse populli po I përjeton në përditshmëri ndryshime e gjithëmbarshme, pozitive e progresiste që po shënon Republika jonë. Këtyre tendencave e përpjekjeve për manipulim, ne I kundërpërgjigjemi më së miri me punë e me angazhim dhe I ballafaqojmë më së miri me mobilizim e aktivizim. Nesër, me 6 tetor, mbushën 5 vjetë prej se fituam për herë parë në zgjedhje. Ndërkohë, nga java ardhshme, në ndojnë 4 muaj nga fitoria 3 të cilën do të shënojmë në 9 shkurt 2025. Kjo do të jetë një fitore edhe më e lartë, e më e thellë, më e madhe, e më e gjerë se sa në vitin 2021, sepse tash përveç se vullnetit e dëshirës, e kemi edhe përvojën e jashtëzakonshme se çka I nevojitet më së shumti qytetarit të Republikës dhe sa shpejt I nevojitet ato gjëra. E tash si u lidhë se për mobilizim kundrejt atyre padrejtësive që do të intensifikohen në këtë rrugtimin tonë drejt fitores së radhës në shkurt të vitit të ardhshëm, organizata jonë për të njëjtin qëllim është padyshim ura lidhëse edhe për informim edhe për komunikim. Veç të tjerash për punët e shumta të cilat e kanë prekur drejt për drejt qytetarët. Punët dhe rezultatet që kemi treguar, padyshim që jetohen e përjetohen, por në të njëjtën kohë ato duhet edhe të tregohen e të afirmohen. Për të qenë përditësuesi, duhet të jesh I përditësuar.
Andaj është detyrë rëndësishme e secilës aktiviste dhe secilit aktivist që të jetë në ngjarje, në kohë reale, për secilin zhvillim, për secilin të arritur e për secilin sfidë. Në këtë drejtim, qytetari është shumë afër nesh gjithçka e cila e shton përgjegjësin tonë karshi atyre se burim suvereniteti dhe neve si udhëheqës shtetë. Struktura tona në tri nivellet organizative i kanë mbi 6.700 antarë dhe ato duhet të jenë gatshme në plotëni për proceset politike që kemi në parë. Fushatat për zgjedhjet qendrore dhe ajo për zgjedhje lokale do të pasoj pas disa muajsh në vitin e ardhshëm, siç e dim, janë dy sfidat tona të pashmangshme që i kemi përpara e për të cilët kemi nevojë për komunikim e bashkëprendim maksimal. Në secilin vendbanim, apo thënë më saktë në çdo vendbotim, kudo në vendin tonë, qeveria e Republikës së Kosovës garanton KQZ-n për mbarvajtje të procesit. Si ekzekutiv i Republikës, ne do të jemi në ballë të infrastrukturës për lirinë e zgjedhjes. Po për fitore në zgjedhje, pa dyshim që rolin kryesor e ka organizata e lëvizjes, e cila duhet ta ketë databazën e strukturuar me njerëz të përgjegjës për organizimin tonë. Ashtu që zgjedhja e lirisë të bëhet fitore e demokracisë, fitore e ndryshimeve që kanë nisur e që do të bëhen edhe më të mëdha në të ardhmen. E tash, nuk është mirë që për zonat caktuara, qendra e lëvizjes dhe vendosje në një komunë caktuar ta zënë, ta ketë arsyetimin se atje nuk bëhet me që nuk e njohim asket. Ky arsyetim dhe të mund të ishte drejt dikujt që ndryshëm në base para një dekade. Por jo tani, kur qeveria e lëvizja janë të praneshëm në përditshmërinë e njerëzve për mes punëve të shumëta që kanë ndikuar drejt për së drejti në përmirësimin e mirëqenjes qytetarit. Strukturat drejtuese në qendra, nëse nuk e kanë filluar deri më tani, duhet që sa më parë të fillojnë e të përmbyllin takimet mobilizuese e përgatitore me pika e me grupe punuese, aty ku nuk janë të formalizuar në pika, pra në secilin lokalitet përkatësisht vendbotim. Duhet të përmbyllim kapitullin e takimeve tona mes njëri tjetrit për të filluar sa më parë e sa më shumë takimet në popull. Pra krahas përgatitjeve që vazhdojnë, fillojnë e vazhdojnë takimet tona me qytetarët. Ato janë më të rëndësishme dhe si të tilla duhet trajtuar. Si dy kategoritë më të rëndësishme në shoqërinë tonë, ashtu dhe në organizimin tonë, rinia dhe gratë e vajzat duhet të jenë pjesë pandashme e punës dhe bashkërendimit të aktiviteteve në përqendrë. GVV dhe RVV e strukturuar dhe mirë përgatitur në një qendër do të thotë lehtësi e jashtëzakonshme në secilin organizim dhe rezultat i padiskutueshëm në secilin betejë e gardh politike. GVV është etabluar edhe konsoliduar brenda lëvizjes së vendosjes aq shpejt sa që të them të drejtën, më shpejt se sa që e kemi pritur ne. Për mendimin tim, kjo nuk i takon rastësisë, por ka shpjegim dhe pa dyshim që shpjegimi kryesor është që vajzat e gratë aktiviste janë punëtore aq të mëdha sa me shpejtësi e kanë rritur dhe e kanë fuqizuar organizatën e tyre gratë për të vendosur. GVV-ja është ndërruar në një organizatë dinamike me aktivitete të shumta në terren që po mobilizojnë gratë e vajzat si asnjëherë më parë. Politikat e qeverisë që kanë fuqizuar gratë kanë bërë që përkrahja e grave për lëvizjen vetëvendosje të rritet. Në zgjedhjet e fundit ne u mbështetëm në mënyrë masive nga gratë
e në qeveri ne u angazhuam e po angazhohemi maksimalisht për të. Prandaj, ne sot thejmë, lëvizje dhe vendosje për krah grave dhe gratë për krah lëvizjes dhe vendosje. Kjo do të vazhdoj me bindjen që në zgjedhjet që kemi përpara, do të jemi bashkë e kështu do të lëvizim më shpejt drejt fitoreve të reja e gjithsesi të përbashkët. Po aq aktive në punën e saj ka qenë edhe rinia për dhe vendosje, e cila gjatë këtyre viteve të funksionimit të saj si organizatë ndërvoru e të rinjëve të lëvizjes, ka realizuar mbi 20 aktivitete përfshirë konferenca të rëndësishme. Nga ajo e Ana Morovës në vitin 2023, te si vjetë konferenca ndërkombëtare Balkonik Perëndimor 6, Rinia për Socialdemokraci, me pjesëmarrës nga 15 vende dhe mbi 300 rinjë nga Balkonik Perëndimor. Organizata numëron mbi 18.000 anëtarë, por angazhimi për konsolidim e funksionalizim të strukturave të RVV-s duhet vazhdojë. RVV këtë vit ka arritur antarësimin e Young European Socialists, si dhe ka sjellë në Kosovë për herë të parë organizatën më të madhe të rinjve socialdemokrat, International Union of Socialist Youth, duke organizuar eventin Balkan Roundtable 2024 apo Tureza e rumbullakët e Balkanit 2024. Aktualisht RVV-ja është në prag të antarësimit zyrtar edhe në Unionin Ndërkombëtar të Rinjve Socialist, një hap i rëndësishëm për fuqizimin e rolit të rinisë në skenën e arenës ndërkombëtare. Në procesin zgjedhor që po afrohemi, rinia për vetëvendosje duhet të jetë më shumë e mobilizuar sepse roli i rinisë është tetë rëndësishëm për nisjen e ndryshimeve, siç më mëson rregullisht historia. Dhe me qenë se qeverisja jo ishte më jetë gjata prej se kemi shpallur pavarësinë, edhe numri i të rinjve të cilët do të votojnë për herë të parë është më i madhi ndonjëherë. Me qenë se në vitet 2021, 2022, 2023, 2024, e madje edhe 2025 në janar e deri në nëntë shkurt, do të ketë shumë të tillë që i bëjnë 18 vjetë dhe fitojnë të drejtën e votës. Me energjin, ide të reja dhe gatishmërinë, rinia për vetëvendosje duhet jo vetëm të artikuloj kërkesat e gjenerators së re, por edhe të përkthej ato në veprime konkrete. Duke organizuar me vendosmëri në çdo sep të vendit, rinia për vetëvendosje do të jetë fjala që frymëzon ndryshimin, zëri që përfshin shpresë drejtësi për çdo qytetar dhe forca që garanton një fitore historike të lëvizjes. E zgjedhjet qendrore nuk mund të shohim ndryshe përveç se të ndërlidhura me ato lokale. Se sa e fuqishme do të jetë lëvizja vetëvendosje në zgjedhjet lokale, do të na dëshmojë gjithsesi niveli i mobilizimit edhe i organizimit në zgjedhjet qendrore të cilat i paraprin atyre komunale. Në shtabet tona lokale, secili nga ne që marrim përgjegjësi për detyra e obligime, është për rëndësi që të jemi të përpikë të disiplinuar e plot vullnet për punë. Departamentet e votës, ato të organizimit, të medjave të komunikimit, si dhe departamentet thelpsore të organizimit të shtabeve tona lokale, janë te e të rëndësishme për organizimin e fushatës unësirore. Si rjedhoj është me rëndësi që dhe jemi të përgjegjshëm në marrjen dhe në delegimin e detyrave. Nuk bën të ketë as shkapërderdhje të detyrave, por as centralizim të tyre. Përgjegjësi në marrje dhe delegim të detyrave në secilin nivel organizativ, në secilin organ të vetëvendosjes nga çdo aktivist të aktivist të lëvizjes. Vendimet e shumicës, në rastet kur kemi dilema për ndonjë proces të saktuar, duhet të mësojmë që janë vendime që do t'jenë më të qëndrueshme. Kudo në secilin qendër, kudo për secilin gjop. Respektimi i vendimeve të shumicës, evitimi i hatërmbetjeve që aty këtu për dikë mund të duken të rëndësishme,
por në them potencialisht mund t'jenë panevojshme, janë hapa të padiskutueshëm që të rrisim unitetin dhe të shtojmë qëndrueshmëri organizatës sonë. Sa ka që flasim për organizimin tonë, më duhet ju sigurojë se si qeveri jemi më të përgatitur se kur, me qenë se jemi krenar, kur flasim, bashkëbisedojmë, shfaqemi, dëgjojmë qytetarët, përmes punëve të shumta që kemi bërë, e duke mos pasur asnjë shkelje qeverisëse, për asnjë ditë qeverisëse për këto 3 vite e gjysmë. Si organizat, duhet jemi të përgatitur që të kanalizojmë rezultatet dhe të shërbejmë si infrastruktur përmes të cilës populli vendos dhe vullneti tyre që është i shenjtë edhe mbrohet edhe më shtrëngohet. Këtë sentiment të harmonisë së brendshme ndërmjet qeverisë dhe organizatës duhet të ndajnë edhe ministrat, zëvendësministrat, kryetarët e qendrave, pikave, sekretarët e të gjithë ata që janë të ngarkuar me përgjegjësi udhëheqëse brenda lëvizjes sonë e qeverisë sonë. Duhet të kuptojmë që gara me njëri tjetrin është produkt i ndasive që i nxitin të tjerët, ajo nuk na shërben neve dhe nuk i shërben qytetarët. Stoikët e kanë vënë re qysh në kohrat antike që gara e vetme që duhet ta kemi është ajo me vetvetë. Natyrisht vetëm nëse përmirësimi dhe progresi janë qëllimet tonë. Një perandor romak, Mark Aureli, stoik i kanonizuar përmes meditimeve të tij të lëna pas shënime, kishte thënë se i gjithë zgjoj vuan kur madje edhe vetëm një bletë është e smur. E po ashtu i gjithë zgjoj lulzon vetëm atëherë kur të gjitha bletët janë mirë. Nëse këtu kemi edhe çka të mësojmë nga Mark Aureli, i cili meditimet e tij stoike i zhvilloi si udhërrëfyes për vetveten. Sa ishte në pushtet, ai i pa të mirat e të këqija të saj dhe ani pse Roma antike mund të duket shumë e largët në kohë, natyra njerëzore e posaçërisht në relacion me pushtetin, mbas edhe nuk ka ndryshuar aq. Për posë që nuk duhet të kemi garë e rivalitet me një tjetërin, po ashtu duhet të kemi bashkëpunim, mirë kuptim e mirë dashje, sepse për ndryshe i gjithë zinxhiri i organizatës sonë mund të pësë. Garën me njëri tjetërin duhet të ruajmë për zgjedhjet e brendshme të lëvizjes së vendit. Për zgjedhjet parlamentare ose ato lokale duhet ta kemi bashkëpunimin, bashkërendimin, përkrahjen, mbështetjen, dhitmen që ja japim të pakursyer pa rezervë njëri tjetrit për herë. Se fundja të që të kemi synimin e njëjtë, e kauza që në bashkojmë janë më të shumta se çfarë do trivialiteti i cili mund të na ndalë. Kur flas për kauzat, nuk e parashoh një koncept të mjegull se grumbull premtimesh që i bëhen qytetarëve. Në fakt, në gjithë historia e lëvizjes ka të bëj me fuzionimin e një lëvizje politike me organizatën e sotme që e kemi dhe anasjetës, në ndërveprimi i kësaj organizate me vizionin të në qeverisës. Pra, janë kauzat e prekshme për bashkim, drejtësi dhe mirëqenje që jemi munduar të zbatojmë në mandatin të në qeverisës, artikulimi të cilave ka historit e gjatë. Prej kësaj ndërlidhje, duhet kuptojmë që edhe zinxhiri bashkëpunimit të punës është mjaft i gjatë, dhe natyrshëm që përgjegjësia për veprim duhet të rëndoj shumë të gjithë secili aktivist në organizatë, në qeveri e në kuvend. Andaj, të njëjtin mesazh për pikëvështrim më duhet ta përqoj edhe për deputetet tonë të legjislaturës aktuale, mes gjithë punës, kalimit të ligjeve e trajtimeve të përpikta të lëndëve në komisionet përkatëse, ka pasur nga njëherë edhe mos pajtime e ngecje
të koncentruara më shumë tek disa. Ja kemi borë qytetarët që ta pranojmë atëherë kur bashkëpunimi nuk ka funksionuar dhe idet nuk në kanë bashkuar më. Shpresojmë që kandidatët dhe deputetët të arshëm ta lexojnë situatën mirë e të vetëdijsohen për përgjegjësinë që kërkojnë para se të futen dalës. Së pari, besnikria jonë i takon qytetarëve, të cilët na votojnë, dhe së dyti, ashtu edhe parimeve e kauzës politike, të cilën e ndajmë me bashkaktivistët politik, me të cilët futemi në garë bashkarisht përmes programit dhe vizionit që ja parashtrojnë qytetarëve. Përderisa mendimi e qëndrimi e fjala e deputetit është lirë, që të gjithë deputetit në lëvizjen vetëvendosje që ishin kandidat të lëvizjes vetëvendosje nuk ishin deputet të pavarë. Ishin deputet të varur nga patriotizmi, nga dëshire zjarë për drejtësi, për barazi e për zhvillim që formë politike e ka organizatën tonë, subjektin tonë politikë. E nëse nuk ka koherencë me diskutyre dy poleve, atëherë ambicia për të qenë i deleguar i qytetarit, unë besoj që duhet pa tjetër të vijet në pikpyetje. Nuk mund të fitosh në një mënyrë, derisa të realizosh një qëllim të përbashkët, për të degraduar atë në synim individual, duke braktisur mënyrën me cilën ke fituar. Transformimet e këtila duhet të kritikohen e problematizohen në organizatën tonë. Por para se të bëhen të gjitha këto bashkëbisedime ndër organizative, mendoj që një reflektim stoik i brendshëm të gjithë se cili prej nesh është jo vetëm i pritur, por unë besoj domosdoshëm. Nuk mund të jemi të sinqertë me qytetarin nëse së pari nuk jemi të sinqertë me vetvete. Duke u përpjekur ta mashtrojmë tjetrin, mashtrojmë vetëse vetvete. Sepse të tjerët do ta kuptojnë. E personi që përpiqet mashtroj do të mundet vetëm të vuajë teksa e kupton i fundit mashtrimin që ka për vetës. Të dashur delegat, aktiviste e aktivist televizis vë vendosje, Qeveria Republikës së Kosovës ka sjellur rezultate të cilët qytetarët i ndjej afër konkretisht, praktikisht në jetën e tyre. Por që të gjitha ato është domosdoshme që ju t'i theksoni, t'i diskutoni, t'i afirmoni në rrethet tuaja shoqërore e familjare. Nga qeveria për familjet të superpuna, nga shtesa për 60.000 lehona e 410.000 fëmijë të subvencionimi i faturave të energjisë për 208.000 familje, nga ankondet për parqe solare dhe turbina për energji nga era të baterit akumuluese nga MCC Amerikane dhe eficiencë e energjisë, nga mbulimit 100% i zonave të banuara me internet shpejt të 182 shërbime online të platforma e Kosova, nga rritja e subvencionimeve në bujqësi për 120%, ku për disa kultura, si për shembull gruri, arrin në 275% të përzimi me 1.5 milion fidan, nga shtyrja e borxhive të trashëguara dhe zvoglimi i faturave të papaguara të fitoret e avokaturës shtetërore në arbitrazhin ndërkombëtare, nga rritja e buxhetit për shëndetësi për 50% e për listën e bornave esenciale për 150% të renovimi modern i klinikave dhe pagat më të larta në rajon për specialistët mjekësor,
nga arsimi i lartë publik falas dhe mbi 10.000 bursa për student të arsimi dual me 12 profile në 23 shkolla profesionale në 14 komuna me mbi 1.500 zënës, nga rikthimi i Agjencisë së Kosovës për akreditim në ENCA dhe antarësimin në Horizon Europe të 500 asistent për fëmijë me nevoja të veçanta, nga tregu i përbashkët energjetik me Shqipërinë të marrëveshja për hekurullën Prishtinë Durrës, nga dyfishimi i buxhetit për ushtri dhe shtimi i afër 2.500 ushtarëve të ri në Forcën e Sigurisë së Kosovës, të blerja e dronëve Bayraktar nga Turqia dhe e sistemit antitank Javelin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga garantimi i kredive për mbinimi bizneset të promovimi i produkteve tona në 41 panajire ndërkombëtare, nga rritja e madhe e numrit dhe hapësirave të parqeve industriale të shtimi 30 fish i rezervë shtetërore, nga ndërtimi i 10 shtëpive dhe 10 kilometrave rrugë në veri, të hapja e zyrave të shtetit për shërbime publike dhe biznese private për modrat mjaftueshme cilësore atje, nga mbyllja 35 rrugëve ilegale, nga të cilat 27 në veri të vendit, të shkatërimi i 16 laboratorëve të drogës dhe të 6 kriptovalutave, nga 4 depot të armatimit të konfiskuara dhe 9 stacione policore të reja për gjatë këfirit, të fitoria e betejes në Banjs pas rënjes heroike të afrim Bunjakut dhe tash mbi 1.700 kadet të rinj policor, nga 4 fishimi i buxhetit për trashëgiminë kulturore, krahasuar me vitin 2019 para pandemik, të mbi 100 asete të restauruara, nga zbulimi i mbishkrimit të Justiniana Sekunda në Pion, që dëshmon për lidhjen direkte me Dardanin antike të lokaliteti arkeologjik në Prizren, që dëshmon se ky qytet është 8 shekuj më i vjetër se shkemi pandehur, nga Kosova shtet i gjudës të organizimi i lorave mesatare 2030, nga arti në shkolla dhe sporti në shkolla të institucioni i operës dhe sjellja në skenë e latraviatës së Giuseppe Verdit, nga trefishi i buxhetit për sportin drejt renovimit e ndërtimit të stadiumeve, nga lansimi i masës së veçantë për punësimin e 2.000 qytetarëve në 4 komunat veriore, të verifikimi i diplomave të Universitetit në veri të Mitrovicës dhe të shkollave të mesme atje, në mënyrë që t'ju mundësohet qasja në tregun e punës, nga mbulimi i policës kufitare për diasporën dhe dritarës për investimet të tyre të programi për diplomaci qytetare dhe mundësimi i votimit në ambasada konsulata, nga 100.000 euro që i ndonë dikur 2 qeveri bashkë për maternitet në Prishtinë, të 3 milion euro buxhet nga qeveria e Kosovës dhe bursa për studente kuota për specializant nga Preshjeva, Medveqa e Vejnovci, nga zvoglimi për 1/3 i borxheve për shpërndësime të 195 milion euro më shumë buxhet për komunat, nga përfundimi 75% të punimeve në autostradën e Gjilanit, të punimet intensive në rrugët Prishtin-Podujev dhe Prishtin-Mitrovic, nga fillimi punimeve në rrugën Prizren të Tov të marrëveshjet e bashkëpunimit me Malin e Zi për rrugët Pej Rëzhaj dhe Deçanplav, nga miratimi i ligjit për byron për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme, të mundësimi i gjykimit në mungesë për krimet e kryera gjatë luftës, nga Instituti për krimet e kryera gjatë luftës të miratimi i strategjisë për drejtësi transicionale, nga themelimi dhe funksionalizimi i gjykatës komerciale të themelimi i gjykatës administrative, nga liberalizimi i vizave dhe antarësimi në 10 organizatën ndërkëmtare të vlerja e objekteve për 5 ambasada, për të gjitha këto dhe për shumë të tjera, zotimit të realizuara. Për të gjitha këto dhe shumë të tjera zotimet realizuara dhe realizimet papremtuara, do të bashkëbisedoni me ministrat e linjave përkatëse në panele sot dhe nesër.
të dashur aktivistë dhe aktiviste, ajo ku do të përqendrohem sot është raporti me fqinjin ton verior, agresiv dhe agresor. Dialogu ynë në Bruxelles ka rezultuar para një viti e gjysë me marveshje bazike që e ka në qendër njohet reciproke së paku de facto dhe me aneksin implementuas përkatës nga zbati, nga takimi i ohrit. Normalizimi i marrëdhënieve duhet të jetë normal. Duhet të ketë nënshkrim të marrëveshjes si garanci e qëllimit dhe vullnetit të mirë të secilës spore, si dhe e mirë besimit në disport. Po ashtu, letra 27-shës së bashkimit evropian, nga dhjetori i vitit kaluar, nga ish kryeministja Brnabić, e cila thot që se respekton integritetin territorial të Kosovës, duhet të tërhiqet me njerë. Dhe pas fletë arrestit Milan Radojqiq dhe grupi ti paramilitar, tash kanë edhe akt akuz 160 faqe në Kosovë e duhet të dorëzohen urgjentisht autoritetet të shtetit tonë. Unë kam dalur bukur motin nga burgu tashmë, por udhëheqja e Serbisë nuk ka dalur ende nga koha kur unë isha në burg. Mbase burgu nuk është vetëm me grilla. Serbia nuk po respekton marrëveshjen bazike, të cilës e ka shpjeguar tet nga 1999. Ngjashëm qysh nuk respekton dhe nuk zbatohet aneksi 7 i marrëveshjes Daytonit. Marrëveshja e Korçullit nga viti 2001, apo dakordimet nga Brukseli para një dekade më shumë, si për shembull për kthimin e katastrit, njohjen e diplomave ose vendosjen e pikave kufitare të izborin e zveçan dhe të kapia një kabinës. Presidenti Sërbis diso herë ka thënë që ai nuk do të nënshkruaj kur kapitullimin e Sërbis. Në fakt, nuk ka nevojë ta bëjë këtë. Kapitullimin tashmë ka nënshkruar dy generalë sërbë, Komanov me 9 qershor 1999, Svetozar Marjanovic dhe Obrad Stefanovic. Vucic po do të kthehet papa në kohë, herë para vitit 1999 kër Kosova u shlirua, herë para vitit 2008 kër u shpall pavarësia, herë para vitit 2021 kër u zgjo qeveria jonë, e madje nga një herë ai dëshiron të kthehet edhe para fundit të vitit 2001 kër unë u lirua nga Burginishët. Por, ju që i përcjellni lajmet, zhvillimet, e dini sepse shihni se si është bërë Serbia sot. Para një qerek shekulli, nga politika dhe gazetaria atje, ishte dyshja Zoran Gjinjic, Slavko Qirovija. Kurse tani, pasi që i vrohen ata dy, janë Aleksandar Vučić dhe Željko Mitrović. Serbia është shteti ma keq në kontinentin Evropian, i padurueshëm për intelektualet dhe ndërshëm. Presidenti Sërbis akuzon qeverin tonë se dëshirojmë të dëbojmë Sërbët nga Kosovë. Në fakt, Sërbët janë shumë matë sigur në Kosovë se në Sërbi. Atje ka shumë dhunë vrastare në televizion, në shtëpi dhe në shkollë. Në Sërbi, emisionet debatuese janë përplot me kriminalë luftës, që si analist flasin publikisht pa pendes e intervistohen regullisht pa turp. Në 12 vitet e fundit në Serbi, por rjetohen 12 vitet e sundimit të Miloševiqi. Me qenë se Vučići nuk distancohet nga Miloševiqi, aj merë me Republikën Serbe në Bosni dhe Hercegovini dhe me malë në zi bashka së qëmëtari NATO-s, në vend se ta njohë e pranoj pavarësinë Kosovës, dhe t'ja kthej Vojvodinës autonomi. Regjimi i tyre po sillet si Rusia e vogël, sepse duan Serbinë e madhe. E në Kosovë nuk bën të ketë politikë. Në skenën politike, që nuk distansohen nga Miloševiqi dhe Putini.
e din që në Serbi, ata do të mund bëhen edhe president, kryeministra, zëvendës kryeministra, ministrat të jashtëm e shefat inteligjencës, por në Kosovë s'bën të jenë as politika. Tash, Beogradi zyrtar po dëshiron të dëshmoj që serbët dhe shqiptarët nuk mund të jetojnë bashkë. Që ata nuk mund të jetojnë as pranë njëri tjetrit. Që ata nuk e durojnë e tolerojnë njëri tjetrit. Dhe se ose njëra palë shpërngullet, ose shpërthen dhuna me despanë. Prandaj edhe vetëm të dy qasje janë të gjitha deklarimet e tyre për verijën tonë Kosovës. Në përmjet dhunës në verijën Kosovës, ata kanë synuar që të dëshmojnë që shqiptarët dhe sërbët nuk mund të jetojnë bashkë, andaj edhe duhet në darë Kosovë. Sulmi terrorist në palës të zveçanit para një viti, kishte për qëllim një konflikt të gjërë e të gjatë me gjithat armatim që e kishin sjellur para parkisht në funksion të aneksimit të verit Kosovës. Pavarësisht dialogut në Bruxelles, ata e duan ndarën e Kosovës. Ata duan të dëmtoj tërësim tonë teritoriale dhe funksionalitetin tonë shtetërore. Ne e dim që në Kosovë nuk kemi ndarje etnike, por bullim të serbëve nga Beogradi dhe na duhet të pranojmë një barierë gjyqësore shqiptarisht. Por nuk kemi ndarje etnike, por kemi një barierë gjyqësore. Zhvillimi e demokratizimi, arsimimi dhe emancipimi, ligji dhe siguria, kushtetueshmëria janë zgjidhja e mjaftueshme dhe vetmjasie. Tash, Serbia në kohët edhe që Kosova po bën veprime unilaterale, në fakt, ajo vetëm po ankohet për qëndrimin e saj, mos njohjen e pavarësisë Kosovës. Ankesa është përsëritje. E akt bilateral do të ishte pikrisht në nënshkrimi i përbashkët i marrëveshjes bazike me aneks të implementimit për normalizimin e marrëdhënieve. Pikrisht duke nënshkruar marrëveshjen, bëjmë gjëra bilaterale. Ndërkaq çështjet e brendshme të Kosovës, sikur se shpallja e pavarësisë së Kosovës, padyshim që janë çështje të Kosovës. Ata që ankohen për veprimet tona unilaterale, janë duke u ankuar pse kemi shpallur pavarësinë. Janë duke u ankuar pse fituam në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. Janë duke u ankuar pse përfundoi mbikëqyrja e pavarësisë. Sundimi i ligjit për shtetin sovran është sikurse frymorrja. Frymorrja është një anshë, përveç të ndihma e parë të është. Por, Kosova mund këtë pas nevoj për ndihmë parë në pranë verën dhe verën e vitit 1999. Kosova është të sovran dhe i pavarë, ku sundimi i ligjit vjen si detyrë direkte nga sovraniteti i shtetit. E këtë sundim të ligjit, ne nuk e kemi përdoru në kurrez të të drejtave, për shkak se ligji është i drejtë dhe për shkak se shteti është demokratik. Vetëse pikrisht pse ligji i drejtë ka respektuar të drejtët, edhe të sërbëve, sidomos të sërbëve, është rritur nervozën e Beograd dhe agresivitetin të njërë. Sulmet që në nëjvojnë janë dëshmi, jo vetëm e drejtsis të, për dhe suksesit të. Përpjekje e tyre për një makin kohore, që i këthen para vitit 99, 2008, ose 2021, është shprehje e karakterit revizionist të regjimit në Serbi. Dhe kërë revizionizëm i tyre gjenë mbështetje
të kushtetuta e vjetruar dhe agresive e Serbisë. Ajo kushtetut është frustruese edhe për vetë Serbinë. Ajo kushtetut të ndryshme. Të gjitha angazhimet tona nuk janë të bazuara thjesht në vullnetin e popullit dhe legjislacionin të vetë, por edhe në vlerat perëndimore demokratike. Andaj, perëndimit demokratik në veçanti Bashkimit Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mbretërisë së Bashkuara, ne i bëjmë thirrje që Serbisë të kushtëzohen benefitet aktuale, jo vetëm ato të ardhshme nga Bashkimi Evropian, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Mbretëria e Bashkuara. Duhet të sankcionohen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe Mbretëria e Bashkuara ata që bashkëpunojnë me personat që ndodhen në listë të zezë në Ballkan. Ata që janë pjesëtar të organizatave mbrojtja civile dhe brigada veriore që me 29 qershor të vitit të kaluar Qeveria Republikës Son i ka shpallur organizata terroriste. Përndryshe, lista e zezë, përndryshe, kriminalet që shëtisin të lirë e planifikojnë sulmin e dreja, nuk janë efektive. Kjo lista e zezë me emrat e këtyre kriminalëve duhet të japë rezultate në përmjet sankcionimin të gjithë atyre që komunikojnë e bashkëpunojnë me ta, kudo qofshin ata. Po ashtu, me qenë se brenda 4 vjetë, katër herë Serbia e ka sjell ushtrinë e saj te kufiri i ynë, duhet rikthyer zona toksore e sigurisë, të cilën NATO-ja e quan Ground Safety Zone, në gjerësinë 5 km rrotull kufirit të Kosovës me Serbinë. Ajo pa hequr në gushtin e vitit 2001, kur kryeministri i Serbisë ishte Zoran Gjindjić Ćelo, dhe këtë tashpo e kesh përdor regjimi i Aleksandra Vučićit, se kesh të thonë Ankovićit, i cili posjell artilleri, trupa shtes dhe sistem kundra-aeror kinez për brenda këti rripi 5 km. Serbia është i vetmi vend në Evropë që posedon sisteme kineze të mbrojtjes kundra-aerore të tipit FK3 dhe dron kinez të tipit CH-92A dhe dron kamikaz nga Irani. Të ndëruar delegat, gjatë këti rrugëtimi gati 4 vjeçar, nëse këtu e përfshin edhe ata 4 muaj të qeverisë sonë të parë në pranverën e vitit 2020, diku kemi bërë kompromise strategjike të kufizuar në kohë, e nga njëherë edhe koncesione taktike të kufizuar në hapsirë. Por gjithnjë kemi ecur përpara. Me parimet e vetëvendosjes, brenda konceptit vetëvendosjes, për qëllimet e vetëvendosjes, përpara, pa u lodhur e pa dëvendur. Në rrugën tonë, të përbashkët për liri me barazi, për republikë me drejtësi, për demokraci me sovranitet, kemi arritur që Kosova sot të ketë shumë më tepër integritet territorial dhe institucional se atëherë kur populli na votoi me mbi 50% me 14 shkurt 2021. Sa më shumë vetëvendosje, aq më shumë ligj dhe të drejta, aq më shumë shtet dhe mirëqenje, aq më shumë bashkim e aq më pak diskriminim. Letë punojmë sepse do të fitojmë, letë punojmë që të fitojmë.